السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجيث مشيش ميت مشيروسد فالندريمت تتاكوين فتم الله تفوشيبلوت باشا ذبكيمي الله تشوفشن بتدرغور إنتي محمد عليه الصلاة والسلام، mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dashun, ka ditë që i shef njerëzit, ose më mirë thush lokalet, kush e kush dvej në ekran të madh që me i boj para përgatitje kampionatit botëror të futbollit. Kjo për i diçka nga fitimet e dynjose. Kush e kush t'ja boj ambientin më të përshtatshëm, do i vinë më shumë kafexhi që do rrinë aty duke pasë fillo tifozliku e shion më mirë. Kjo për dynjon. Edhe që funi e funit, në askushi nuk fut nëj lek më gjep, vetëm do qisin lek, se do rri aty do paguj kafen, po me shoqnin e këto, ka për të pagu, nuk ka për të fitu, s'ka për të fut në e lekë këtë gjepi vetë. Këshu është gjendja njerëzve herë pas herë. Mirë po si bëhet halli, për një mirësi që Allahu Subhanahu wa Taala ja ka dhonë robit ti. Ne i boj krahasim. Kemi Ramazanin, mujnë e madhnushëm të Ramazanit, dhe sevapet e shumëta, mirësit e shumëta që i ka, a mos valë do të vinë gjonat këshu kotë, dhe më thonë rriti bose hirë, edhe do të arrish atë gradën e modhe shpërblimin e madhë. Vlezën dashun, robi hutohet mas dynjas, harohet mas dynjas, mirë po do vi i ditë që e ka qujtë Allahu Subhanahu wa Taala jau mul hasra, dita pishmonlikut. Do bohen rob pishmon. Pse? Sepse kan lonë mazdore shumë gjona, shumë mirësi. Nuk vinë gjona të kotë, nuk mund të arrish ti të futesh në gjennet, pa e boj para përgatitje, pa e munu i qik vetën tate. Tjeret për dynjon lejnë kokën, duke u përgatite, duke morë, do morë është i udhtim, do shkosh me i vend, do shkosh për plash, i dite, do fillosh, do bosh gati qonëtën qymdarë, që ti është gati për mjes. Mirë po, kur bëhet fjalë për një udhtim të gjatë, i cili ka siklet, imaginof, mija, edhe do të rinjallet i thinjë, prej sikletit që ka, qërë gjunove, qërë taksirat e shkafmia, po është gjo e rëndë, uthtimi është i gjatë, duhet me morë sa më shumë, sa më larkë ta kesh uthtimin, aq më shumë duhet morë është gjona me vete. Pra ne po ta shohësh, i dashmion sallallahu aleyhi wasallam, e ka cicu në hadith që e përmenën dhe në gjumon e kalume, rëgji me enfu, me në edreke Ramadane, felem jugë fërle, ashtë poshtru, si me tërhejsh zvarë prej zvergu, një person i cili arrinë Ramazanin, edhe nuk i falen ati gjunahet. Në qovë se dikushi nuk e ka konceptin mirë se me këka të dëboj, me këtë mik, është duke prit këto dit, një gjojni ca hadithën nga profeti sallallahu aleyhi sallem, ku fletë për mjërësinë e Ramazanit, që mi adit i herë vlerën, mi adit vlerën se me kë këtë bosh tani, që mos me
nënvlecu, mos me nënglizhu këtë mujtë madhnushëm, mos me uhutu, por se me e bo shkak që ne ta fitojmë gjenetin Allahut subhanahu wa ta'ala. Thoti dashmion sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junna, agjerimi është mburoj, mburoj nga zjarri i gjehenemit, mburoj nga veprat e këqija. Si thoti dashmion sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junna, fa idha kana sawmu yawmi ahadikum fala yarfath. Është mburoj, edhe në qovë se dikush i prej jush është agjënushëm, mos të foli fjalë pista, fela jërfeth, wala jef suku, edhe mos të foli me fjalë të rrugës, wala jef hel, edhe mos bëhet ignorant, mos të cilët arrogant, ignorant, rrugaq, mos të cilët në mënyrë tjilë. Pra, në qovë të se ti e agjënushëm, atëhere ruje vetën tate nga këto veprat qia. A është mburoj agjerimi, po të runë pra nga zjarën gjenemi, të runë nga veprat e liga. Pra je për shembulin që ti je agjënushëm, po që agjënushëm, e runë gjuhën, e runë trupin tatë, i runë lëvizje tuja nga çdo vepre e keqe. Pra me të regu vetën tata që ti me vërtej e agjënushëm. Edhe në vëzhdim të hadithit, qëfar thot i dashmion, në qofë se dikushit qa, atëherë qar i thu, unë jam agjënushëm. Pra, në qovë se ti silesh me mu me arogancë, unë nuk kam për të bo arogancë si puna jote. Në qovë se ti bosh rrugaqë me mu, s'kam për të bo rrugaqë me ty, sepse unë jam agjënushëm. Adhurimi madhë. Gjithashtu, agjënimi vlezën të dashën falë gjunahet. I dashmion sallallahu alaihi wasallam thot, men sa me Ramadane imanen wahtisaben, Gufir Allah, a i cili a gjënon Ramazanin me besim dhe përkushtim, besim të këshpërblimi Allahut subhanahu ta'ala, me përkushtim, në agjërimin e ti, i falen ati gjunahet, mirësi mas mirësie. Pra ndaj, vëllaj është piklim, është keqardhje modhe, që të vijë Ramazani e të hiki, edhe mos ta fitosh gjenetin. Ta ka bo Allahu subhanahu teala, ta ka sjell marr. Çfarë do më? Nuk na kalon gjomongët Allahu subhanahu teala. Vërtet jeta është e shkurtër, por se shpërblimi i veprave është shumë i madh. Allahu subhanahu teala i ka nimuar besimtarët në muajin e madhnushëm të Ramazanit duke i prangos shejtont. Mirë po gjenë për njerëzve i cili bëhet mo shejton se shejtoni. Allahut ka nimu, të ka obligu Ramazanin, të ka nimu në adhurim, edhe vjen robi e bëhet shejton ditët e Ramazanit. E ruat e shejton likun, kapët mas shejton likut vetë, Zotin me madhnin e vetë në rujtë. Allahut donë për ne mjërësi, edhe ne prapë se prapë ngulim kom në arrogancë. Duhet me i thirë, duhet me u përkujtu i qikë vlezën të dashën. Allahu me madhnin e vetë për a gjënusit, ka caktu një derë në gjennet. Një derë. Nuk futët në te, vetëm sa gjënusi. Po ja gjëri me kalu radhën. Në majtë barku në bosh. Sikur se thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, rubesa imin lejse min sëjamihi illel gjuë. Në është ta një agjërus i cili nuk mërë prej agjërimi ti vetëm se barkun bosh. Pra rri maje barkun bosh, se se vape nuk ke. Pa nuk është gjohë e modhe vlezen të rrish 6 metor, 7 metor në ditët e verës duke të tha goja e në të dalë shpara Allah subhanahu wa ta'ala vetëm se ke majtë barkun bosh, pa morë asë një shpërblim nga agjërimi, gjohë e modhe. Nuk është e pakët. Pra, a i cili e agjëron Ramazanin, ashtu si kurse duhet duke ju përmbajt regullave, atëhere, ka një derë në gjennet. Babur Rejan. Dera Rejan. Kështu quhet dera agjërusërve. Të cilët
e kanë agjënuar Ramazanin dhe e kanë rujt agjënimin e tyne. Men lem yada qawla zuri wal amal bih fa laysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabah. Ai cili nuk e len fjalët e kota, gënjeshtrën, përgojimin ditën e agjënimit, atëherë Allah subhanahu wa ta'ala s'ka nevoj që ai ta maj barkun bosh. Pa vlezën, e kemi përmend shpesh që adhurimet nuk janë vepra thjesht automatike, lëvizje namazi, majtje barku bosh, ka i diçka më thellë që duhet me eni me zemër. Nuk është thjesht barku bosh, po është përmirësimi të agjërosh gjuhën tate, ta privosh gjuhën nga fjalët e këqija, nga veprat e liga, mo ta rrush shikimin, mos shkosh shikimi si pingpong sa ne iknej, po ta ulësh, ta rrush veten tate, ti largohesh, ta shfrytëzosh maksimum, ti jetë nxitës për mirë, të reflektoj agjërimi, të reflektoj namazin e jetën tate të përditshme. Për këtë kemi nevoj. I ditë për i ditësh, në një mexhlis hadithi, vjen një person, edhe ai hoxha, ai dietari thot, ai i cili e zgjat falet shumë natën, ja ndriçon Allahu subhanahu wa ta'ala ftyrën ditën. Pra jep Zoti çerje tjetër. Pra kjo është reflektimi i adhurimit tek jeta e robit. Pra një derë në xhenet vetëm për agjërusit. As-sawmu la mithla lah. Agjërimi nuk ka gjë që i përngjan. Në argumentet nga profeti sallallahu alejhi wasallam gjejmë që ai i cili bën njët me boj vepër të mirë, mi po nuk e kryen atë, ka një shpërblim. Ai i cili e kryen atë vepër të mirë e ka 10 fish shpërblimin. Kush e bën këtë vepër ka shpërblimin 10 fish deri në 700 fish. Kur lexojmë për shpërblimin e agjërimit, atëherë çfarë thot Allahu subhanahu wa taala në hadithin kutsi? As-sawmu li wa ana ajzi bih. Agjërimi është për mua dhe unë jap shpërblimin për te. Nuk e ka përcaktuar. Pa shpërblim më të madh, më të shumë. Prandaj ka thoni dashmion sallallahu alaihi wasallam, "Aleike bis-sawmi fa innahu la idla lah." Përkushtoju agjërimit se nuk ka përngjashëm me te, për shpërblime dhe për mirësi. Nuk ka përngjashëm me agjërimin. Vallaj mirësi e madhe. Mirë po, e përsërisim përsëri, që duhet që ta ruajmë neve agjërimin tonë. Këto janë mirësit, kjo është agjërimi. Merë sa të morësh, bo sa të bosh. Po e deshe të arrisë këtë shpërblim të madhë, atëhere dhejmen për kushtoju, përgatitu, pak ditë kanë gjelë nga agjërimi Ramazanit, na vje Ramazanit. Atëhere, gjdo kushi me ju përvesh punës, ta nxisim njëri tjetrin. Çdo kush i prej nesh është gabimtar dhe lën në neglizhon shumë gjona. Mirë po ta këshillojmë njëri tjetrin ta nxisim sa më shumë për mirë, në mënyrë që ta përfitojmë sa më shumë prej këtyre mirësive të cilat Allahu subhanahu wa taala është duke na sjell ne me mujin e madhnushëm të Ramazanit. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të na mundësoj neve të arrijmë mujin e madhnushëm të Ramazanit. E lusim Allahun subhanahu wa taala që nëse neve arrim mujin e Ramazanit, na e lehtësoj neve agjërimin e tij. E lusim Allahun subhanahu wa taala që na e boj të lehtë agjërimin dhe të pranueshëm tek ai. E lusim Allahun subhanahu wa taala që të jetë agjërimi i këtij muji të madhnushëm pastrim për ne dhe rregullim i moraleve tona dhe përmirësim i tyre. Elusim Allahun subhanahu wa taala t'na japi neve përmirësive dhe begative të tij. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të sjellim me këtë muaj të madhnushëm të Ramazanit mirësi
qetësi dhe rahati për të gjithë muslimanët kudo ku janë. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala na japi neve begati dhe mirësi të gvetët tona, familje tona, fëmije tanë, të koha jonë. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala qëtu si kur se jemi të namledhi neve në gjenetet e larta. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.